Mirëmëngjesi. Lavdi Zotit që Zoti na ka dhënë një jetë të re, na ka dhënë një shpresë të re. Ne jemi mirënjohës Perëndis për atë që Perëndia ka bërë për ne. Faleminderit Perëndis ton që kujdeset për ne. Javët që kanë kaluar, ditët që kanë kaluar kanë qenë të mbushura plot me sfida, po edhe me gëzime gjithashtu. Perëndia ynë është ai që punon në ne, ai ka nisur një punë, ai do të mbarojë atë. Edhe dua të ndaj pak disa gjëra thjeshta për të rikujtuar kujtesën tonë, të jemi mirënjohur para Perëndis tonë, lavdi Zotit për mundësinë që patë me kampin, mirënjohur Zotit për gjërat që Zoti ka bërë, patjetër ka sfida, patjetër ka vështirësi, por Perëndia ynë bën të mundur që gjërat të ecin përpara, sepse ai është një Zot që ndërton mbretërinë e tij. Edhe sa kemi kaluar kampin, edhe ka qenë një bekim, faleminderit Zotit për gjithë ata që u përfshin në këtë kamp, faleminderit gjithë ata për gjithë ata që janë lutur, edhe ne kemi shkuar tek Perëndia duke besuar Zotit dhe Zoti na dha mjaft fëmijë. Edhe gjithashtu dëgjuam që disa fëmijë pranuan Krishtin. Lavdi Zotit për këtë, amen. Gjithashtu Bibla na mëson sepse ndonë jam i liruar nga të gjithë e bëra veten time shërbëtor të gjithëve që të fitoj sa më shumë njerëz. Kjo është ajo që Perëndia ynë kërkon nga ne. Edhe duhet të jetë në zemrën tonë, ashtu siç ishte në zemrën e apostullit Paul. Ka shumë mënyra se si ne mund të përpiqemi të fitojmë njerëzit për Krishtin. Sigurisht Zoti i bën nëpërmjet nesh. Por njohjet në rrethin tonë të ngushtë, ku njohim njerëz në shkollë, në farafis, janë një mundësi e mirë, lavdi Zotit. Skuadrat e shërbimit me fëmijë të rinj, student, janë një mundësi e mirë për të mund të fituar shpirtrat e humbur. Ndërtimi urave lidhse me njerëz të panjohur, pra duke dalë nga zona jone e rehatisë edhe për shkuar përtej njerëzve të tjerë është një mundësi e mirë. Shërbimi vejushave është një mundësi e mirë për të fituar shpirtra të humbur. Kampet, lavdi Zotit, është një mundësi e mirë, por dhe daljet në qytet janë një mundësi për të fituar shpirtra, sepse fjala e Perëndisë e mbjell në zemrat e njerëzve nuk kthehet bosh apo jo. Ajo do të bëj punën për cilën Perëndia ka dërguar. Edhe ne i besojmë Perëndisë, edhe e di që është luftë frymërore, por Zoti ynë është i madh. Edhe ne jemi duke i besuar atij. Aty keni natë foto, keni një burr të vjetër që ishte i hapur dhe pranoi Krishtin. Edhe jam mirënjohës Perëndisë që Perëndia bën gjëra të mëdha. E di që ka njerëz që nuk duan, ka njerëz që nuk dëgjojnë, po nuk kanë ndryshuar apo jo. Si në kohën e Jezusit, kur Jezusi tha rruga për në jetë është e ngushtë, kështu është edhe sot. Rruga për në ferr është e gjerë, kështu është edhe sot. Por ne duhet të dalim duke i besuar Perëndisë. Në prill të 2025-s, një mesazh që vjen nga SIA, nga Zambia, thotë për 32 të shpëtuar, 5 të pagzuar dhe një zonë e re në atë zonën e madhe të Afrikës që nuk është arritur, por Ungjillin kanë arritur ata. Lavdi Zotit për këtë. Kemi patur gjithashtu edhe kërkesa lutje, edhe mirënjohës skuadrës së lutjes. Atë që ne kemi krijuar një skuadër që lutet në mënyrë të vazhdueshme, faleminderit për këtë, lavdi Zotit për këtë. Mirënjohës gjithashtu edhe për ofrimet që ju i jepni, që ne i japim Perëndisë për misione. Madje gjetëm një zarf që ishte 540 euro, pak a shumë, për këto 4 bicikletat për në Zambia. Edhe ai kishte kërkesën që pastorët të mund të lëviznin nëpër zona të tjera. Edhe ata nuk lëvizin me makina, apo lëvizin me bicikleta. Është zonë e varfër. Edhe mirënjohës Perëndisë për këtë që dhanë gjithashtu. Ne japim me hirën e Perëndisë afërsisht 1300 euro çdo muaj duke dërguar nëpër këto 10 misionarë. Është një sakrificë, por Zoti është i denj. Zoti është i denj, janë dhënie mbi të 10-tat. Bibla na tregon që ne duhet të japim edhe të vazhdojmë të japim përpara. Shenja e një kishe të madhe, ose shenja e një njeriu të madh, nuk është numri i antarësisë së saj, por aftësia e saj dërguese. Edhe sigurisht ne duhet të synojmë që të mbjellim kisha të tjera, po edhe ndërkohë që ne japim për misionet, është një bekim. Qofse ju kujtohet pak nga të dhënat e 2024, 166 njerëz të shpëtuar, 82 prej tyre ishin të pagzuar. Edhe këto janë një bekim, sepse vlera e një shpirti shumë e madhe. Sa vlerë ka një shpirt? Ka të fitojë gjithë botën. Zoti po bën gjëra të mëdha në botë. Por ne po bekohemi duke marrë pjesë në planin e Perëndisë në gjërat e mëdha që ai po bën. Si e bëjmë këtë? Duke shërbyer në këtë vend, në qytet në Durrës, por duke dërguar gjithashtu lutjet përpara Perëndisë, edhe duke dërguar financë për misionarët. Ne duhet të vazhdojmë me gëzim në këtë gjë. 2 Korintasit 9 na mëson që ai që mbjell me kursim do të korrë me kursim. Ai që mbjell dorë hapur do të korrë dorë hapur. Po na tregon gjithashtu që nuk kemi presion për dhënien.
Secili le t'i japi me gëzim, secili t'i japi me dëshirë. Nuk ka detyrim e përdhënie, si ke vendosur në zemër, sepse Perëndia do dhurues të gëzuar. Prandaj askush nuk është detyruar që t'i japi, por Zoti ka zemër në misione, dhe aty ku ka zemër Zoti, aty kemi edhe ne apo jo. Lavdi Zotit për këtë. Prandaj Perëndia do të përdorë çdo njeri i cili beson që ai që e udhëzon t'i jap, edhe do të siguroj apo jo. Ne japim me besim duke i besuar Perëndis, sepse ne jemi kanali Perëndis. Edhe kjo është arsyeja pse japim. Ju kam inkurajuar të jepni. Kam inkurajuar çdo të krishterë që të japin. Edhe ata që nuk janë në këtë kishë. Do të vazhdoj ta bëj. Edhe është e drejtë. Pse? Për shumë arsye. Filipianët 4:19 thotë dhe Perëndia im do të plotësojë gjitha nevojat tuaja sipas pasurisë në tij në lavdinë e Jezu Krishtit. E dini çfarë duke thënë Bibla? Ai do të plotësojë nevojat. Të gjitha nevojat. Cili është konteksti? Konteksti është ndërkohë që filipianët ishin përfshirë në punën misionare të Perëndisë për të mbështetur misionarët. Edhe ata ishin nga kisha që dhanë për palin, në mbështetje të palit, thot vargun 19 thot. Edhe ju o filipianë dini se në fillim të predikimit të Ungjillit kur u nisa nga Maqedonia, asnjë kish nuk ndau me mua gjë për të dhënë apo të marrë. Nuk është çështja apo japin të krishterët e tjerë. Nuk është çështja apo japin kishat e tjera. Bibla është autoriteti ynë. Bibla është standardi ynë. Ne gëzohemi në qoftë se Perëndia shep nga qielli kishën e durrësit që jep. Jam mirënjohës Perëndis. Jam mirënjohës Perëndis, edhe është një bekim. Është një bekim. Nëse Jezu Krishti, tha misionari, është Perëndi dhe vdiq për mua, atëherë asnjë sakrificë nuk mund të jetë shumë e madhe për mua për të bërë për të. Pra dhënia është për shkak sepse lejojmë Perëndin që të plotësojë nevojat tona. Por dhënia gjithashtu për shkak sepse ne jemi një kishë shohim përpara me besim. Ne shohim me besim, ne shohim në atë që Zoti do të kthejë. Ne shohim në atë që një ditë do të ikim. Ne shohim në atë që një ditë do të mblidhem me gjithë të bashku në atë stadium të madh. Stadium po e quaj. Ku ne bashkuar me popull, fisë, gjuhë dhe kom do të adhurojmë atë që na vleu. Edhe ne shohim përpara. Te Zbulesa 5 vargu 9 thotë që këndoni një këngë të re. Edhe ndërkohë që ne japim 10 misionarëve, ne do të bashkohemi së bashku me ata të cilët ne investuam ndër popull, fisë, gjuhë dhe kom, edhe do të bashkohemi me ta. Ja, edhe unë kam dhënë, jam pjesë e planit të Perëndisë për të mbështetur për punën e Perëndisë. A nuk është gëzim? Edhe nëse kthehemi vetëm vitin e kaluar të bashkohen 200 njerëz nga kombe të ndryshme. Është një ngazëllim. Është një ngazëllim sepse çdo gjë që japim për Zotin nuk do të humbë. Edhe është një bekim. Ne të shohim përpara në këtë. Ne sigurisht japim sepse nderojmë Zotin. Sigurisht japim sepse ne shprehim mirënjohjen dhe sinqeritetin e dashurisë sonë, por ka shumë më tepër, ka edhe përfitime. Te Filipianët 4, vargu 17 Pali thotë, jo se unë kërkoj dhurata, po kërkoj fryt që të pronë për dobin tuaj. Edhe aq që ndodh shëdhënia për misionet. Krijon një llogari bankare qiellore. Edhe kjo është e çmuar, edhe është e rëndësishme për ne. Është e urtë të kesh kursime edhe ti vendos në bank me interes. Por është shumë e urtë që të mund të kesh kursime që janë në qiell, që nuk do të humbi kurrë. Kjo është e lavdishme. Edhe dhënia vendos para tona në bank. Ne duhet të jemi të urtë duke investuar në qiell. Misionari Jim tha, nuk është budalla ai që heq dorë nga ajo që nuk mundet ta mbaj. Për të fituar ato që nuk mund ta humb. Edhe është një bekim, sepse kur ne japim, pyetja është për çfarë na duhen ato llogari qiellore. E llogaria qiellore, sipas Zbulesës 3:18 na duhet për të bler rroba. Kemi nevojë kur të vemi në qiell, ne jemi shpenguar nga gjaku i qenjit. Lavdi Zotit. Edhe një ditë ne do të ikim atje jo për shkak të asaj që bëm, por për shkak të asaj që Krishti bëri. Por në parajs ne kemi nevojë të blejmë rroba. Kisha e Laodicës është një kishë që është e zhveshur. Edhe Jezus i thotë të këshilloj të blesh, që të mund të blesh të kushton diçka, ka kosto. Nuk blihen gjërat falas. Edhe në qoftë se ke grumbulluar para në qiell në llogarin qiellore, ajo që do të ndodhë do të kesh mundësi të blesh edhe rroba. Prandaj një pari mirë kujdeset për tufën e tij. Edhe një nga gjërat më të mrekullueshme për mua është të shoh juve të veshur, të stolisur përpara Zotit të zotërve, mbretit të mbretërve. Dhe mënyra si ndodh kjo është kur ne japim për misionet. Prandaj nuk është çështja ne duhet të shtrëngohemi, secili duhet të jap me dëshirë, duhet të jap me gëzim, por kupton që dhënia
është një bekim, sepse na bën pjesëtar të punës Perëndis. Lejon Perëndin që të mund të kujdeset për nevojat tona dhe grumbullon në vendet qiellore. Ekzistenca e kishës nuk është që të mbijetoj. E dini pse? Krishti e mban kishën. Ai tha, dyert e ferrit do të mposhtin kishën. Po ekzistenca e kishës është që të përmbush misionin e madh, të përmbush urdhrimin e madh. Edhe kisha është në Krishtin. Edhe nëse kisha është në Krishtin, ajo që ndodh është që ajo ka një karakter misionar, sepse puna e një kishe nuk është mbjetës. Prandaj ne japim, prandaj ne ndajmë Ungjillin, prandaj ne shërbejmë me fëmijë të rinj, studentë të tjerë. Le të vazhdojmë me mësimin sot. Titulli i mësimit të sotëm është midis qiellit dhe tokës. E ne kemi folur e lidhur këtë me numrin 80 për shkak të kohës, e kemi lidhur me kohën, e ne folëm për 80 për sekonda në ferr, folëm për kohën në ferr, se si një njeri kur shkon atje çfarë përjeton, folëm gjithashtu për kohën në parajs, edhe sot do të flasim midis qiellit dhe tokës. Edhe kur flasim midis qiellit dhe tokës, po duhet të flasim për kryqin. Edhe të flasim për shpëtimtaren tonë atë kryq. Edhe kjo është e mrekullueshme. Le të lutemi së bashku dhe pastaj vazhdojmë. Ati dashur, faleminderit për fjalën tënde. Faleminderit që në kryq ne u pajtua me ty. Ti shlyeve mëkatin tonë në kryqin e Kalvarit. Edhe ti na dhe jetë përmes sakrificës zvendësuese të shpëtimtarit tonë. Edhe ti jemi mirënjohës Perëndi për atë gjak që është derdhur. Ti jemi mirënjohës për atë sakrificë zvendësuese të qengjit të patme të panjohur. Faleminderit për shpëtimtarin. Faleminderit sepse në të morëm falje, në të morëm jetë, në të Zot u rilindëm për shkak të besimit në Krishtin Zot. Faleminderit gjithashtu Zot jemi edhe për njerëzit e tu që janë këtu sot. Zot lutem që të na hapësh sytë. Ne të shikojmë nga Jezusi. Ai është kreu dhe plotësuesi besimit tonë. E të shikojmë Zot çfarë gjëra të mëdha ti bëre, edhe të përulemi me mirënjohje, edhe të themi faleminderit, sepse për shkak të asaj që ti bëre, jemi këtu sot. Dhe lutem Zot në qoftë se dikush nuk të njeh ty sot, hapi sytë Zotin. Le të shpëtohet Zot. Sot është dita e shpëtimit tot fjala jote. Le të jetë sot për të dita e shpëtimit Perëndi. Në emër të Jezusit Zot lutem. Amen. Amen. Te Gjoni 3 vargu 14, Zoti Jezu Krisht është duke folur për veten e tij dhe ai e krahason atë lidhur me gjarprin që u ngrit në shkëlqyer. Dhe thuhet ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarprin në shkëlqyer, kështu duhet të ngrihet lart piri i njeriu, që kushdo që beson në të mos u mbas për të ketë jetë të përjetshme. Pra që vëmë re është që Mojsiu ngriti lart gjarprin në shkëlqyer. Pra midis qiellit dhe tokës që çdo izraelit që ishte kapshur nga gjarpri të mund të shifte dhe të jetonte. Dhe Jezusi duke folur për veten që do të ngrihem lart, edhe po flet që ai vendos veten e vet midis qiellit dhe tokës, dhe ai po flet për kryqin, që kushdo që shef nga kryqi beson në Krishtin do të shpëtohet. Prandaj për këtë po flasim midis qiellit dhe tokës, po flasim për shpëtimtarin tonë në kryq. Te Mateu 27 vargu 40 thuhet, duke thënë ti që e shkatron tempullin dhe rindërton për 3 ditë, shpëtove veten, nëse e biri Perëndis zbrit nga kryqi. Pra po flasim për vendin që midis qiellit dhe tokës. Tani le të jap disa gjëra që janë të çmuara dhe të rëndësishme në fjalën e Perëndis kur flasim për atë vend që është vendi ku shpëtimtari ynë pagoi mëkatin tonë, vendi ku shpëtimtari ynë vdiq në atë kryq. Edhe do të flasim së pari për kryqëzimin në kryq. Kryqëzimi në kryq, dua të them që Jezusi nuk u shtyllëzua, por ai u kryqëzua. Bibla thot që ai u vendos në kryq. Madje Bibla thot ai mbarti kryqin. Bibla thot që ai vdiq në kryq. Bibla thot fjalë për fjalë që ai u kryqëzua. Bibla thot që kur ai vdiqe zbritën nga kryqi dhe vendosën në një varr. Bibla është shumë e qartë, Jezu Krishti vdiq në kryq. Gjithashtu Bibla na tregon që kryqi nuk është një element i këndshëm, nuk është një instrument që na pëlqen ta mbajmë siç ndodh në ditët e sotme. Në kohët biblike, kryqi ishte instrument dëshkimi. Ishte një vend ku do të vuaje dhe do të vdisje për krimet që kishe bërë. Ishte një vend vuajtje, një vend i tmerrshëm. Dhe kryqëzimi në kryq ka të paktën 3 gjëra kryesore. Kryqëzimi në kryq i shpëtimtarit ton ishte me vullnet të lirë. Nuk e detyroi njëri Jezusin që të shkonte në kryq. Edhe pse ai lejoi që ta arrestonin, lejoi që ta çonin në kryq, por Jezusi thotë tek Gjoni 10:18, askush nuk mund të më heq, po flet për jetën e vet, por e lë nga vetja.
Jezusi shkoi në kryq me vullnet të lirë. Ai la jetën e tij. Në qoftë se ai nuk do të linte jetën e tij, askush nuk ja merrte dot. Thot, unë kam pushtet ta lë, e pushtet ta marr përsëri. Ky është urdhri që kam marrë nga Ati im. Nuk ishin hebrejt që e çuan në kryq, edhe pse hebrejt e arrestuan atë. Nuk ishin romakët që e çuan në kryq, edhe pse romakët e gozhduan atë dhe e vunë në një kryq. Ishte vetë Jezusi që e la veten e tij. Është vetë Jezusi. Dhe kjo lënie është për shkak të dashurisë për mëkatarët, për shkak të dashurisë për mua dhe për ty. Kjo na çon në pikën e dytë të kryqëzimit. Kryqëzimi në kryq ishte me një qëllim të lartë. Kishte një qëllim shumë të lartë. Vdekja e Krishtit nuk ishte pa qëllim. Ai shkoi në kryq me një qëllim të qartë, edhe me një qëllim të lartë. Edhe qëllimi i qartë edhe i lartë ishte shpëtimi i shpirtrave të njerëzve. E para Timoteut 1:15 thotë, kjo fjalë është e sigurt, e dej për të pranuar plotësisht që Krishti Jezus erdhi në këtë botë. Pse erdhi? Pse shkoi në kryq? Pse ishte në atë vend? Për të shpëtuar mëkatarët. Për të shpëtuar mëkatarët. Qëllimi i kryqit ishte shpëtimi. Shpëtimi. Vdekja e Jezus ishte për shpëtimin tonë, lavdi Zotit. Së treti, kryqëzimi në kryq nuk ishte aksidental. Ishte i planifikuar. Sepse çdo gjë që ndodhi në kryq, ndodhi sipas planit të Perëndis, në përmbushje të profecive të Perëndis, sipas orës së Perëndis. Ardhja e Jezu Krishtit, vdekja e tij, varrosja e tij dhe ringjallja e tij ishin thënë në shkrime dhe u planifikuan nga Perëndia dhe u përmbushën sipas planit të Perëndis. Te Isaia 53, që është kapitulli më i madh në Dhjetën e Vjetër, që flet për kryqëzimin e Zotit ton, dhe është në profeci, thuhet në vargun 5. Por ai, duke folur për Jezusin, u te shpua për shkak të shkeljeve tona. Kjo është arsyeja pse ai ishte në kryq, për mëkatet tona. U shtyp thot për pauzitë tona, dëshkimin për të cilën kemi paqen është mbi të. Dhe për shkak të dhurratave të tij ne jemi shëruar. Dhe te Galatasit 4 na jepet që ai erdhi në kohën e Perëndis, sipas planit të Perëndis. Po kur u mbush koha, thuhet, Perëndia dërgoi birin e tij, të lindur prej gruaje të nënshtruar kryqit. Apostulli Pjetër thotë tek vepra 2 që vdekja e tij ishte sipas paranjohjes së Perëndis. Kryqëzimi i tij nuk ishte aksidental. Ai pra sipas këshillit të caktuar dhe të paranjohur të Perëndis. Ju dorëzua, juve, dhe ju e zut, dhe me duart e të padrejtëve, e gozhduat në kryq dhe vra. Zoti ka në kontroll gjithë universin. Edhe ai kishte në kontroll vdekjen e Jezusit, varrosjen e tij dhe ringjalljen e tij. Dhe nëse Zoti ka në kontroll, motra dhe vëllezër, gjithë universin, çdo gjë që ndodh në jetën tuaj, qofshin këto shtrëngime, qofshin këto gëzime, besojeni Perëndis që ai ka kontroll çdo gjë. Besoni te Perëndia që kontrollon çdo gjë. Mbahuni tek ai që ka gjithë pushtetin në qiell dhe në tokë. Është vërtet bekim. Sepse Perëndia ka një plan dhe një plan të madh për jetën tënde. Ne folëm për kryqëzimin në kryq. Po gjëja e dytë është çfarë prodhoi kryqi? Kryqi prodhoi ca gjëra. Sepse diçka ndodhi në kryq. Dhe nga kryqi rodhën disa gjëra. Prodhoi disa gjëra kryqi. Gjëja e parë për kryqin është që kryqi prodhoi shlyerje. Prodhoi shlyerje. Kjo është mjaft e rëndësishme për të kuptuar, sepse para Gjoni 2:2 thot, ai është shlyesi për mëkatet tona. A shlyesi për mëkatet tona. Dhe jo vetëm për tonat, por edhe gjithë botës. Shlyerja sjell bashkimin e dy palëve që janë në mosmarrëveshje me njëri tjetrin. Këtë prodhoi kryqi. Është diçka e lavdishme që ndodhi aty. Edhe bashkimi ndodh kur është kompensuar dëmi. Dhe Jezusi kompensoi dëmin. Janë 3 element kryesore në një shlyerje. Kemi një palë të ofenduar, dhe ky është Perëndia. Kemi gjithashtu një palë që ofendon, dhe ky është njerëzimi me mëkat. Dhe kemi një mjet shlyerje për të pajtuar dy palët, dhe ky është Jezu Krishti në kryq. Jezusi në kryq derdhi gjakun për të shlyer mëkatet tona. Në Dhjetën e Vjetër, kur Perëndia mësonte Izraelin, ai mësoi që ka vetëm një mënyrë se si mund të shlyeshin mëkatet e tyre. Dhe ishte me anë të gjakut të kafshëve. Dhe pse? Sepse jeta është në gjak. Edhe vetëm mënyrë për të bërë shlyerjen ishte me anë të gjakut. Dhe Bibla thot, te Levitiku 17, sepse jeta e mishit është në gjak,
Prandaj, vini re, prandaj, përdoret gjaku. Prandaj ju kam urdhëruar ta vini mbi altar për të bërë shlyerjen për jetën tuaj. Sepse është gjaku që bën shlyerjen. Prandaj në atë kryq rodhi gjak, në atë kryq u derdh gjak, në atë kryq u bë shlyerja e mëkatit tim dhe mëkatit tuaj, që na bëri të mundur të bashkohemi me Perëndin tonë. Është e lavdishme. Te Hebrej 9, vargu 11 na thuhet, po në 12 për Zotin ton, Krishti hyri një herë për gjithmonë në shenjtërore, jo me gjakun e kafshëve, jo me gjakun e cepëve të viçave, por me gjakun e vet. Dhe gjaku i tij ishte gjaku i Perëndis. Edhe fitoi një shpëtim të amshuar ose të përjetshëm. Pse? Sepse është e pamundur që gjaku i kafshëve të heqë mëkatin. Ishte pamundur. Dhe Bibla na tregon te Romakët 3, atë ka paracaktuar Perëndia për të bërë shlyerjen. Në kryq ndodhi shlyerja. Kryqi prodhoi shlyerje nëpërmjet kujt? Besimit në gjakun e tij. Për të treguar kështu drejtësinë e tij për faljen e mëkateve që janë kryer më parë gjatë kohës së durimit të Perëndis. Prandaj kryqi prodhoi shlyerje. Sepse e para Gjoni 2:2 thot, ai është shlyesi për mëkatet tonë. Ai është shlyesi. Dhe vetëm tonat, por për gjithë botës. Po kryqi nuk prodhoi vetëm shlyerje. Kryqi prodhoi edhe gjëra të tjera. Kryqi prodhoi zvendësim. Edhe është biblike kjo. Nuk e di nëse keni dëgjuar ndonjëherë termin zvendësim penal. Zoti është një gjykatës i shenjtë dhe ne jemi fajtorë. Drejtësia e Zotit kërkon pagesë, kërkon vdekjen tonë. Dhe për këtë arsye zemërimi i Zotit është mbi ne dhe është kundrejt nesh, derisa të bëhet pagesa. Ne meritojmë dëshkimin, nuk jemi në gjendje ta shlyejmë pagesën për veten tonë. Por Jezu Krishti nga dashuria për ne, derdhi gjakun në kryq, vdeq në vendin tonë, edhe Perëndia zvendëson vdekjen tonë me vdekjen e Jezusit. Tani përmes kryqit, zemërimi i Zotit është qetësuar. Drejtësia ndëshkuese e Zotit është përmbushur. Zoti mund na pranoj. Pa kryq nuk pranohesh dot. Ky është zvendësimi penal. Në vendin ton, zvendësim, Jezu Krishti ndëshkohet penal ose penalitet. Romakët 5:8 e thot shumë qartë, më qartë se sa çfarë shpjegova. Por Perëndia tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq në një vdekje zvendësuese për ne. Ka një vdekje zvendësuese në kryq, ka një zvendësim që ndodh aty. Pa këtë zvendësim nuk mund të shkojë dot në paradiz. Prandaj Jezusi dha jetën e vet, dhe kjo është një vdekje zvendësuese. Jezusi shkëmbeu jetën e tij për një tjetër. Kur ju besoni në Jezu Krishtin, ne ju dalim të fituar. Por kjo është e rëndësishme për të kuptuar çfarë ndodhi në kryq. Në kryq nuk ndodhi vetëm shlyerja. Në kryq ndodhi edhe një zvendësim. Le të hap një ilustrim për këtë. Lufta britanike franceze në vitet 1800 zgjati rreth 15 vjet. Dhe kishte një rregull në Francë që në qoftë se do të binte llotaria, pra kujt i binte emri, do të thirrej në ushtri, nëse do të binte llotaria për të shkuar ushtar, do të përgjigjesh. Por kishte edhe gjithashtu edhe një përjashtim. Ti nuk mund të shkoje ushtar në qoftë se dikush do të dilte edhe të zvendësonte ty në atë vajtje në emrin tënd. Edhe dikujt i ra shorti për të shkuar ushtar, edhe ndërkohë që po përgatitej, dikush vajti dhe i tha atij, ti je i martuar, ke fëmijë, unë jam beqar. Më lejo mua të shkoj në vendin tënd. Dhe ai lejoi të shkonte. Dhe ligji i Francës ishte okay me këtë. Kur ai shkoi në vend të këtij burrit në luftë, ai u vra dhe vdiq. Pak kohë më vonë, diçka ndodhi me shortin dhe era prap shorti këtij burrit që të vende ushtar. Edhe vanu paraqiten nga ana e Napoleonit, edhe thanë, du të vish në luftë. Ai tha, më vjen keq, unë jam vrarë para 2 vjetësh. Tha, s'ka shanse, tha, ti je i gjallë. Edhe ai tha, ky është fakti. U thirra para 2 vjetësh, dikush shkoi në emrin tim, zvendësues për mua, ai vdiq.
U bën ngjarje aq e madhe sa shkoi deri te Napoleoni kjo gjë. Edhe pastaj me urdhër të Napoleonit u deklarua. Nuk kemi asnjë të drejtë ligjore mbi atë person. Ai vdiq në personin tjetër. Dhe është i lirë për gjithë jetën. Kjo është ajo që Perëndia bëri në kryqin e Kalvarit. Ai vdiq me një vdekje zvendësuese për ju dhe për mua. Krishti vdiq për ne. Termi zvendësues është mjaft i njohur. Unë mund të paguaj borxhin apo gjobën që gruaja ime ka marrë për makinën. Dhe qeveria është okay. Dhe ajo që ndodh është Perëndia në kryqin e Kalvarit zvendësoi mëkatarin me të shenjtin e tij. Prandaj kryqi prodhoi shlyerje, kryqi prodhoi zvendësim, por gjithashtu kryqi prodhoi shpengim, thot Bibla. E para Pjetër 1:18-19 thot, duke ditur se jo me anë gjërash që prishin si argjendi ose ari jeni shpenguar nga mënyra e kohët e jetuar dhe trashëguar nga etrit, por nga gjaku i çmuar i Krishtit, si të qengjit të patëmet të panjohur. Shpengimi është ta blesh me një çmim të shtrenjtë, ose me çmimin që duhet. Tani shpirti ka një çmim shumë të shtrenjtë, nuk blihet me arë dhe me argjend. Shpirti ka vetëm një mënyrë si mund të blihet edhe të shpengohet një shpirt, me anë të gjakut të Perëndisë vet. Prandaj ne jemi shpenguar nga Perëndia, jemi bler nga Perëndia me anë të gjakut të tij. Prandaj këndojmë atë këngë, shpenguar me gjakun e qengjit, shpenguar jam hapur e them, shpenguar me hirin e Zotit, fëmijët ti gjithë një do jem. Amen. Te Galatasit 3 na thuhet në vargu 10 dhe 11, dhe të gjithë ata që themelohen mbi veprat e ligjit janë nën mallkim. Sepse është shkruar i mallkuar është kushdo që nuk qëndron në të gjitha ato që shkruan në librin e ligjit për t'i praktikuar. Krishti na shpengoi nga mallkimi i ligjit. Na bleu, por edhe na hoqi nga ajo që ishim nën pranga, nën robëri, nën skllavëri. Si e bëri Krishti? Sepse u bë mallkim për ne, duke qenë se është shkruar i mallkuar është kushdo që është varur në tru. Çfarë vargje është e mahnitshme të dashurisë së Perëndisë. Vargu 10 na tregon diçka. Do të mbash ligjin, mbaje. Do të shkosh te Perëndia me vepra, shko. Por nëse një herë thyen ligjin, e vendos veten nën mallkim sepse është i mallkuar ai që nuk qëndron pik për pik në gjithë ligjin. Dhe asnjë njeri nuk mund të mbajë dot pik për pik ligjin. Por Jezusi erdhi dhe mbajti ligjin. Edhe ai na shpengoi nga mallkimi i ligjit. Pra kryqi prodhoi shlyerje me anë të gjakut të Jezusit. Kryqi prodhoi zvendësim me anë të sakrificës së qengjit të patëmet të panjohur. Kryqi prodhoi shpengim. Ai e bleu shpirtin ton me gjakun e tij. Kryqi gjithashtu prodhoi çfarë? Pajtim. Pajtim. Te Romakët 5 vargu 10 thot, në fakt, ndërsa ishim armiq, u pajtua me Perëndin nëpërmjet vdekjes së birit të tij. Akoma më shumë tani që jemi pajtuar do të shpëtohemi nëpërmjet jetës së tij. Pajtim do të thotë të bashkosh dy palë që janë ndarë. Në sytë e Perëndisë, ne nuk ishim thjesht mëkatar, ishim shumë më tepër se sa mëkatar. Në sytë e Perëndisë, mëkati ynë na vendosi në armiqësi me Zotin. Edhe kjo është një problem, sepse mëkati është kundër një Perëndie të shenjtë, edhe na vendos në pozitë armiqësie. Dhe mënyra si Perëndia pajton veten e vet me mëkatarin është me anë të sakrificës së birit të tij në kryq. E di që ndoshta e dini këtë ilustrim, por ishte një herë një grua që ishte shtrirë në spital, edhe ishte në prag të vdekjes. Po burri i saj nuk fliste me djalin e saj. Edhe ata jetonin të ndarë. Për shkak se djali dëgjoi që nëna e vet ishte smur, shkoi ta vizitonte në ditën e fundit të jetës së saj. E kur shkoi ta vizitonte, djali u vendos në njërin anë të krevatit, babai në anën tjetër, se nuk flisi me njëri tjetër. Edhe nëna duke i parë ata, në një farë mënyre, armiq me njëri tjetrin, se nuk ishin, po kështu ishin. Edhe mori duart e të dyve, dorën e djalit me një dorë, dorën e bashkëshortit në dorën tjetër, dhe i vendosi bashk, edhe vdiq.
Edhe ajo që bëri është, ajo kërkonte që ata të dy të pajtohesh. Dhe Perëndia ajo në kryshin e Kalvarit bashkoi mua dhe ty me veten e vet, duke na pajtuar nëpërmjet Jezu Krishtit. Kryshi prodhoi shlyerje. Kryshi prodhon shpengim. Kryshi prodhon pajtim. Kryshi prodhon zëvendësim. Është mjaft e lavdishme ajo që është në kryq. Prandaj ne mburremi në kryshin e Zotit tonë. Ne mburremi, sepse në atë kryq u falem, në atë kryq u pajtuam, në atë kryq u zvendësuam nga i shenjtë i Perëndis. Në atë kryq u shpenguam. Po identiteti i kryqëzuarit është mjaft e rëndësishme për të folur dhe për këtë. E di që e dim, por prap kur flasim për kryqin, nuk mund të lëm pas dore identitetin e atij që ishte në kryq. Edhe ai që ishte në kryq vdiq për një kauzë, por mos ngatroni kauzën e njerëzve të zakonshëm me kauzën e Krishtit. Shumë njerëz kanë dhënë jetën e tyre për një kauzë. Kanë vdekur për vendin e tyre. Kanë dhënë jetën për familjen e tyre. Por të gjithë njerëzit që kanë dhënë jetën e tyre, që ne i quajmë heronj, do vdisnin në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Ata zgjodhen se si të vdisnin, por Jezu Krishti nuk ishte pse të vdiste. Ai dha jetën e tij. Edhe ai e dha jetën e tij me vullnet të lirë dhe vdiq për ne. Dhe kjo është e rëndësishme për këtë, sepse Jezusi nuk është thjesht një njeri, por është Perëndia në trup njerëzor. Prandaj identiteti i atij që ishte në kryq është Perëndia në mish. Është biri i Perëndis dhe është biri i njeriu. Janë dy tituj që Zoti Jezu Krisht mori. Te para Timoteu 3:16 thuhet dhe nuk ka asnjë dyshim misteri i mëshirës së Shima. Perëndia u shfaq në mish. Prandaj ai që ishte në kryq nuk ishte thjesht një njeri, por ishte Perëndia në trup njerëzor. Ai ishte 100% njeri, 100% Perëndi. Duke qenë i tillë, ishte i vetmi që kualifikohej dhe është i vetmi që kualifikohet të mund të bëj urën lidhëse midis Perëndisë dhe njerëzve. Edhe ai e bëri këtë. Kjo e kualifikoi Jezusi si ndërmjetësin e përsosur, si zvendësuesin e përsosur, si sakrificën e përsosur, si rrugën e vetme për të shkuar në parajs. Jezusi, thot Bibla, pra doli duke mbajtur kurorën prej gjembash dhe mantelin e purpurt. Dhe Pilati që po e gjykon thot, ja njeriu. Edhe po e nxjerr përpara turmës që e ka arrestuar dhe që përtet dhe prohoret kryqëzoi atë. Dhe kur Pilati e nxori atë, pyetja është, kë nxori Pilati përpara njerëzve? Ata pa një njeri të gjakosur, po nuk pa Perëndinë e dashurisë në trup njerëzor. Ai njeri që prezantoi Pilati ishte Jezusi, biri i Perëndisë. Ai njeri ishte fjala e Perëndisë. Ai njeri ishte imazhi i Perëndisë. Ai njeri ishte i përjetshëm i Perëndi. Unë jam. Ai njeri ishte buka e jetës. Ai njeri që prezantoi Pilati ishte drita e jetës. Ai ishte Perëndia në trup njerëzor. Gjaku i tij që u derdh në kryq ishte gjaku i Perëndisë. Ai ishte heri i Perëndisë i derdhur për ne. Ai ishte qengji i Perëndisë që u flijua për ne. Ai ishte fjala e Perëndisë që u bë mish. Ai ishte shpëtimi i Perëndisë, sepse nuk ka asnjë emër tjetër që na është dhënë përveç Jezu Krishtit, që të mund të shpëtohemi. Le të flasim pak për vuajtjen e kryqit. Kur Jezusi ishte në kryq, ai kaloi mjaft peripeci fizike. Ata e rrahën me një kamzhik. Në mënyrën më brutale që mund të rrifet, ashtu siç rrifet një kriminal. Ata i vendosin një kuror me gjemba në kokë, i dhanë një kryq të rënd për ta marrë rrugës derisa të mund të shkonte në Golgota. Një dru të rënd duke i vendosur mbi shpinë. Gjithashtu i shpuan duart edhe këmbët me hekur, me gozhd hekuri. Shpëtimtari ynë duroi kryqin dhe në këtë duroi vuajtje të dhimbshme. Ai kishte etje në kryq. Ai që është uji i jetës, nuk i dha një pik uji. Ai derdhi gjakun në kryq. Prandaj e kënga thot, një ditë e çuan në vendin e Kalvarit dhe e gozhduan të vdes në atë kryq. Vuajtje plontankse dhe i përbuzur, mëkatet barti shpenguesi ynë. Duart shëruesi u hapën në kryq dhe gozhd morën për ne. Ai shifni, të më thënë, adhurimi ynë është jashtëzakonisht i lartë kur ne shohim kryqin.
jashtë zakonisht mirënjohës, kur ne shohim atë sakrificë. Po jo vetëm vuajtje fizike, por edhe vuajtje emocionale. Sepse Bibla na tregon që ai ishte rrethuar nga 2 hajdut, edhe ai vdiq mes 2 kriminalëve. Shumë nga ne do të donin që të vdesim mes njerëzve të dashur. Ai nuk vdiq mes njerëzve të dashur. Mendoni pak për shpëtimtarin tonë në kryq. Ai vdiq i turpëruar në kryq. Ata e zhveshën ata. Imagjinoni nëse ju zhvesh dhe del përpara punës ose shkollës ku jetë të zhveshur. Nuk është e lehtë. Ai u braktis nga ati. Ai briti në kryq, Perëndia im, pse më ke braktisur? Ai u blasfemua. Perëndia i përjetshëm u vënë në dyshim, nëse ti je Krishti, nëse ti je Perëndia, zbrit nga kryqi. Ai në ndjerë ndonjëherë me vuajtje të rënda, ta dini, ka një person që ju kupton çfarëdo gjë që të kaloni mbi tokë. Dhe ai është Jezusi. Dhe ai është shpëtimtari. Prandaj ne kthejmë syt nga ai. Prandaj Bibla na inkurajon të ngrem syt nga ai. Thot duke i drejtuar syt te Jezusi, kreu dhe plotësojnësi i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara duroi kryqin. Duke përçmuar fyerjen që u bë, u ul në të djathtën e fronit të Perëndis. Vuajtja e Krishtit në kryq ose vuajtja e kryqit nuk ishte vetëm fizike, nuk ishte vetëm emocionale, por ishte gjithashtu është vuajtja e shpirtit. Kjo është e treta nga vuajtjet dhe është më e madhja, më e fuqishmja. Jezusi nuk u shqetësua ndonjëherë për jetën. Nuk na jepet që ai është i shqetësuar për jetën. Ai deklaroi askush nuk ma merr dot jetën. Dhe në qoftë se Jezusi nuk e lëshonte jetën, djalli nuk ja hiqte dot. Asnjë pushtet njerëzor nuk ja hiqte dot. Ai e la. Pa nuk ishte që thjesht ai po vuante për kryqin, për jetën. Jezusi nuk u shqetësua as për vdekjen në kryq. Shumë njerëz kanë duruar, për një kauzë vdekje në kryq. Jezusi nuk ishte i shqetësuar për të. Madje Bibla na thotë që e pa me gëzim kryqin, sepse për gëzimin që ishte përpara sa lexua, me duroi atë, edhe pa me triumf. Pse? Sepse ai pa shpirtrat e blerë përmes kryqit. Por kishte diçka që e shqetësonte Jezusin. Kishte diçka që shpirti i tij, thot Bibla, nëse keni lexuar shkrimet, ishte i shqetësuar deri në ëngë. Shpirti i tij. Në lutjen e Gjetsemanit nuk po lutet që t'ia kursen jetën. As nuk po lutet sepse nuk po duron dot kryqin. Por diçka më e madhe. Te Luka 22:44, dhe ai duke qenë në agoni lutej edhe më fort dhe djersa e tij po bëhej si gjakin piksu që binte në tokë. Qofse keni lexuar librin e Gjonit me kujdes, keni vënë re që ai shpesh i referohet një kohë që quhet ora e tij. Ai tha Marijës, ora ime nuk ka ardhur akoma. Edhe ai vazhdon ta përsërit gjatë gjithë kohës së Gjonit. Nuk e arrestuan sepse ora e tij nuk ishte ardhur akoma. Edhe kur ai shkoi në kopshin e Gjetsemanit, ai po shifte për orën që ishte përpara. Pikërisht për atë orë. Edhe ai po lutet që ajo orë të kalojë prej tij, të mos e kalojë atë orë. Është ora e vdekjes së tij, jo vdekjes fizike. Është ora ku Jezusi piu zemrimin e Perëndis atë mbi të. Ai piu atë zemrim që unë edhe ju meritonim të kalonim për gjithë përjetësinë në ferr. Te Luka 22 thuhet, duke thënë, o atë po të duash, largoje këtë kup nga unë. Megjithatë mos u bë vullneti im, por yti. Pra Jezusi po lutet për një kup. Edhe kur shikojmë shkrimet, ne kuptojmë që është kupa e zemrimit të Zotit që derdhet mbi mëkatarët. Te Psalmi 11:6 shpresoj, motra dhe vëllezër, që mesazhi i kryqit të na kuptoj sa shumë na do Perëndia dhe gjithashtu t'ia kthejmë atë dashuri Perëndis tonë. Nëse njëri është i rilindur vërtet, jeton për atë që e do dhe vdiq për të. Nëse është i rilindur vërtet. Te Psalmi 11:6 thot, ai Perëndia do të bëjë të bien mbi të pabesët, mbi të pashpëtuarit. Leqe, zjarr, sjofur, ku ndodhen këto? Në ferr. Era zhurit se kjo do të jetë pjesa e tyre nga kupa. Pra të pish kupën e Perëndis, kupën e zemrimit të Perëndis, do të thotë që të shkosh në zjarr të përjetshëm. Te Psalmi 75 thot, Zoti ka një kup vera që shkumon dhe plot me erza që e zbraz.
me siguri tërë të pabesët, ose të pashpëtuarit, e dheut, tërë të pashpëtuarit e dheut, do të kullojnë dhe do të apin edhe dhumin. Deri në pikën e fundit. Te Jeremia 25 thuhet, sepse kështu më ka thënë Zoti Perëndia e Izraelit, merr nga dora ime këtë kup verë të zemrimit tim. Është kupa ku Perëndia derdh zemrimin e tij mbi mëkatarin. Te zbulesa 16 na thuhet dhe qyteti i madh u ndan në 3 pjesë dhe qytetet e kombeve ran, Babilonia e madhe u kujtua përpara Perëndisë që t'i jepte kupën e verës së zemrimit të tij të tërbuar. Pra kupa që Jezus po lutej që ati ta largonte, është kupa e zemrimit të Perëndisë që derdhet me të drejtë mbi mëkatarët, e cila u derdh mbi Jezusin në kryq, duke bërë Jezusin mëkat për atë që nuk njihte mëkat, që ne të bëhemi drejtësia ati në ta. A mund të ngrohet pak zemra juaj nga çfarë sakrifice të madhe ka vuajtur shpëtimtari për ju? Krishti vdesh në kryq dhe piu kupën. Ai mbajti mëkatet tona. Ai u bë personifikimi vet djallit, sepse ai në kryq u bë mëkat, u bë mallkim, u bë djall. Kjo nuk kishte të bënte me vdekjen fizike, me vdekjen trupore, por ishte shpirtërore, sepse ai thot shpirti im është i trishtuar deri në vdekje te Marku 14:34. Te Isaia 53 në vargun 10 thuhet, por i pëlqeu Zotit të arriste dhe ta bënte të vuante, duke ofruar jetën e tij. Ai ofron jetën e tij. E ofron si flijim për mëkatin. Ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas ditët e tij, dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Vargu 11, ai do të shikoj frytin e mundimit të kujt? Të shpirtit të tij. Pra po flasim për shpirtin e Jezusit. Dhe do të jetë i kënaqur me anë të diturisë së tij, drejti shërbëtori im, do të bëj të drejtë shumë veta, sepse do të marr përsipër paullësinë e tyre. Atë që do të vuante shpirti juaj në zjarr të përjetshëm, e vuajti shpëtimtari ynë në kryqin e Kalvarit. Ai e dha jetën. Ai gjithashtu e mundoi shpirtin e vet. Jezusi përjetoi vdekjen e dytë për ju dhe mua në atë kryq. Ishte një vuajtje e shpirtit dhe jo thjesht vdekje fizike. Jezusi përjetoi atë vuajtje që vuajnë tek zbulesa 21:8 në zjarr të përjetshëm, në liçenin e zjarrit. Atë vuajtje që të pashpëtuarit do të përjetojnë përjet. Sa zgjat përjetësia, aq sa zgjat Zoti, së rrojturi, dhe ai rrom përgjithmonë. Prandaj këndojmë, ai kryq që rrjedh, është shpëtimi im. Përmes dhimbjes rrjedh dashuri. Ndaj me shpirt të rast. Haleluja! Jezusi t'i qoftë lavdi. Jezusi t'i qoftë lavdi. Tani borxh nuk kam, plotësisht paguar nga gjaku i Krishtit. O gjak i çmuar. O gjak i çmuar. Jo asnjë mëkat mua dos më mban. Nuk ka më mallkim se i lirë unë jam. Shpëtimtari ynë vuajtje në atë kryq. Vuajtje plontankte. Vuajtja e kryqit ishte madhe. Ishte një vuajtje shpirtërore. Në profecitë e Eksodit na jepet një qengj i therrur. Dhe ai u therr në kryq, qengji i Perëndisë. Na thuhet një qengj i pjekur. Dhe ai vuajti therrë për ne në kryq. Një qengj zvendësimi. Dhe ai zvendësoi mua dhe ju në atë kryq. Pa atë kryq nuk ka shpëtim. Është një qengj që vuan për dikë. Jezusi në kryq tha, kam etje. Është e njëjta fjalë që gjendet tek Luka, që ai që ishte në flakët e ferrit tha, kam etje. Ngjashmëritë janë shumë të qarta. Është shlyerje, pagesë për të kënaqur. Është pastruese për të pastruar shpirtin nga mëkati. Është shpenguese për të blerë diçka të humbur. Dhe është efektive për të mos vuajtur përjet në zjarr të përjetshëm. Efektive për të shpëtuar, për të dhënë përjetësinë. E pare Pjetri thot, ai barti mëkatet tona në trupin e tij. Me mbi drurin e kryqit që ne të vdeku në mëkatet të rrojmë për drejtësi dhe me dhuratat e tij u shëruan. Mëkati ka pesh. Ka shumë pesh.
Edhe ai mbarti mëkatet tona në trupin e tij. Mbarti çdo mëkat që ke bërë. Mbarti çdo mëkat të 8 miliard njerëzve. A mund të mendoni pak sa mëkate ka bërë Hitleri? Sa mëkate kanë bërë ata që janë kriminal, vrasës, hajdus, dënues, terrorist? Ai mbarti çdo mëkat mbi atë trup. Nuk ka emër tjetër që mund të shpëtojë, veç emrit Jezus. Prandaj Bibla thotë në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Por nuk është që vetëm vdes në kryq, ai u ringjall. Ai u ngrit nga vdekja. Ai shpresa për cilin do që beson në të, që nuk do të qëndrojë në varr, nuk do të ketë vdekje të dytë, por do të jetojë për jetë me Perëndin. Tani midis qiellit dhe tokës ka shumë për të mësuar. Edhe mësimi sotëm nuk është shërues, por ka shumë. Por nëse kthehemi pak e të shkojmë disa gjëra që ndodhin në atë kryq gjithashtu, midis qiellit dhe tokës ka fjalë falje. Nëse do të dëgjosh me vëmendje gjërat që Jezusi flet në kryq, ka shumë për të mësuar aty. Te Luka 23 dhe Jezusi tha atë fali ata sepse nuk dinë ç'ë bëjnë. Pastaj pasi ndan rrobat e tij e hodhën në shor. Midis qiellit dhe tokës ka falje. Ka falje. Ai nuk po kërkon hakmarrje. Ai nuk po kërkon që të mund të vriten persekutorët. Ai po lutet që të falë. Një ilustrim praktik ka shumë për të marrë nga kryqi. Te para Pjetër 2:21 thot sepse për këtë ju u thirrët, sepse dhe Krishti vuajti për ne, duke ju lënë një shembull që të ecni pas gjurmës së tij. Fjalët që vijnë nga kryqi janë fjalë falje. Edhe fjalët që vijnë nga kryqi nuk vijnë sepse ata kërkuan falje, por ai fali. Nuk vijnë sepse ata kërkuan dashuri, por Jezusi u dha dashuri. Fjalët nuk vijnë në një kohë kur ishte koha më e rehatshme e Jezusit. Ishte në një kohë kur ata e çuan në kryq, ata brohoritën për ta, vreja, kryqëzoja, ata ishin në armiqësi me të, ai fali ata. A mund t'ju inkurajoj që të jemi si Jezusi, që të falni cilin do që ka një problem me ju? Jo kur jeni të qetë, në çdo kohë, madje kur ata janë kundër jush. Sepse nga kryqi ka një model, nga kryqi ka një shembull, fjalë falje. Fjalë falje është mjaft e rëndësishme për këtë. Prandaj Bibla thot, por jini të mirë dhe të mëshirshëm me njëri tjetrin, duke falur njëri tjetrin, sikurse Perëndia ju ka falur në Krisht. Po nga kryqi nuk vijnë vetëm fjalë falje, vijnë fjalë dashurie. Bibla na tregon që kur Jezusi ishte në kryq, ai kthehet nga Maria, të cilën kurrë nuk e quan vetë Jezusi me gojën e vet nën, po e thret grua. Maria ishte një grua e rëndësishme, sepse përmes saj erdhi shpëtimtari, po nuk është bashkë shpëtimtare me Jezusin. Jezusi është shpëtimtari, jo Maria. Nuk ka pse të lutemi Maris. Jezusi duhet të lutemi. Por vjen re diçka. Atëherë Jezusi kur pa nënën e tij dhe pranë saj dishepullin që e donte, i tha nënës tij, o grua, nga goja e Jezusit del kjo fjalë, o grua, ja biri yt. Pastaj i tha dishepullit, ja nëna jote. Dhe në atë moment, ai e mori në shtëpinë e vet. Çfarë mendimi i mahnitshëm në momentet më të vështira të jetës. Kur Jezusi ishte në kryq, edhe në momentet kur asnjëri nga ne, nëse do të ishte në atë gjendje vështirë të reagojmë ashtu, që në momentet ku të gjithë na kundërshtojnë, ne të ofrojmë falje, në momentet ku ne të gjithë po vuajmë, kemi probleme, të mund të shqetësohemi për të tjerët. Edhe Jezusi ishte i shqetësuar për të tjerët. Edhe të mund të ofrojmë fjalë dashurie si Jezusi shpëtimtari ynë. A mund t'ju inkurajoj sot, kujdesuni për nënën tuaj. Nga kryqi vijnë këto. Kujdesuni për baban tuaj. Nga kryqi vijnë këto. Jeni të ndjeshëm ndaj nevojave të tjerëve, edhe në qoftë se keni plot probleme. Mos jemi egoist, duke thënë vetëm për veten tonë, e duke parashifni sa shumë probleme kam, nuk kam kohë të mendoj për tjetrin. Në qoftë se fryma e shenjtë ju merr, ju do të jeni si Krishti. Nëse fryma e shenjtë ju mbush, ju kontrollon, atëherë do të ketë një barë në zemrën tuaj, siç ishte një barë në Jezusin, pavarësisht rrethanave. Edhe dashuria do të burojë nga jetët tuaja.
Dashuria për njëri tjetrin do të buroj. Po jo, po unë po shoh veten time, familjen time. Një njëri i Perëndis, i rilindur, i mbushur me frymën e shenjtë, pavarësisht vështirësive, ka fjalë falje, ka fjalë dashurie. Ky është njeriu i rilindur. Nuk duhet të jenë barë të tjerët për ne. Prindit jo. A mund t'ju inkurajoj të jemi të ndjeshëm ndaj të tjerëve që janë në nevojë, pavarësisht se kush janë dhe pavarësisht se çfarë po kalojmë ne. Ka fjalë shpëtimi midis qiellit dhe tokës. Te Luka 23:42-43 thuhet, pastaj tha Jezusit, ky është njëri nga hajdutët, Zot kujtohu për mua në mbretërinë tënde. Atëherë Jezusi tha, në të vërtetë po të them, sot do të jesh me mua në para. Tani imagjinoni pak, para se të vim tek shpëtimi. Jezusi është duke vuajtur. Dhe Jezusi kaloi tërë ato që kaloi, ai qoftë vuajtje fizike, qoftë vuajtje emocionale, edhe ishte momenti më i papërshtatshëm të kthente sytë edhe të ndante lajmin e mirë me një njerëz të humbur. A mund të mësojmë nga kjo? Sa herë ne themi është një moment i papërshtatshëm të flasim me një person, sepse jemi egoist, me përgjithësi them, po jemi shumë egoist. Sepse ne nuk mund të shohim dot për te hundës son. Po është e papërshtatshme për mua, edhe në një moment tjetër do të ndaj ungjillin. Shpëtimtari ynë e jetoi jetën e tij të shkurtër toksore që ati i la për qëllimin që ai erdhi. Dhe na la këtë shembull që ne të jetojmë jetën tonë të shkurtër tektare për qëllimin që ai na ka lënë për të fituar atë që ka humbur. Të gjithë ju keni dy gjyshe, edhe si edhe unë, domethënë, ose keni patur dy gjyshe si edhe unë. Një nga babi, një nga mami. Nga gjyshja nga babi, flisja shpesh herë për ungjillin, po nuk më dëgjonte sepse mendonte që ishte urt. E duke folur dhe nuk më linte të flisja, fillonte të fliste ajo. Por një ditë, edhe ishte viti i fundit që ajo jetoi mbi tokë, ishte rreth 90 vjeçe, ndodhi që shkova me pushime në shtëpi, edhe ishin kohët kur isha studente. Edhe në ato kohë të verës, sa herë që e shifja, Zoti më fliste nga brenda, më thoshte, ajo po vdes ndaj ungjillit. Dhe unë i thosha Zotit, ajo nuk dëgjon. Zoti më thoshte, unë i thosha, Zoti më thoshte, unë i thosha, e më në fund fitoi Zoti. Pas një jave ulem pranë saj, ndaj ungjillin, çuditërisht ishte shumë e hapur. Çuditërisht nuk kishte fjalë për të thënë, kishte vetëm vesh për të dëgjuar. E ndërkohë që ajo kishte vesh për të dëgjuar dhe unë po ndaja ungjillin, ajo pranoi Krishtin. U gëzova. 2-3 muaj më vonë, kur ajo ishte smur në spital, shkova edhe e takova atë dhe i thashte, a e mban mend bisedën që kemi bërë? A tha po. E mban mend emrin e Zotit që thirrë për shpëtim, nuk ja kujtova. E tha po. A mund të thuash cili është emri? Edhe tha Jezus. Të njëjtën gjë më ndodhi me gjyshen tjetër, por ndërkohë që isha tek gjyshja tjetër, po flisja me dajen, pra me djalin e gjyshës, edhe po ndaja ungjillin dhe çova deri në fund. Tani gjyshja tjetër kishte rëshqitur, kishte thyer çapokun, kishte ca probleme me shëndetin. Edhe kur mbarova së foluri me dajen, më thot ajo, mi thuaj nënës ato që ja the dajet. Domethënë më thuaj lajmin e mirë. Në mendjen time thash, ajo do tani që të flas ca fjalë për Zotin, që Zoti të kujdeset për çapokun. Gjykimi im. Edhe nuk fola me ta. Unë nuk e takova më, ajo diq. Më ka ngelur peng. Se nuk e bërë. Para 2 muajve erdhi një grua këtu. Më duket ishte shërbeset më kurrë. Ajo kishte plot kohë për të folur, por nuk fola me të. Nuk e di pse nuk fola. Nuk isha shumë rehat. Isha i lodhur, nuk isha shumë mirë. Edhe pastaj Zoti po më kujtonte tani historinë e gjyshes dhe historinë e kësaj. E më tha, unë po sjell njerëzit dhe dua që ti duash ata pavarësisht problemeve që ke, vështirësive që ke, të ndash lajmin e mirë me ata. Tha Zot më fal. Dhe çdo herë që vinte i thosha, hajde, të flasim. Ajo nuk ishte kohë. Dhe një ditë erdhi prapë të mërkurën edhe po lutshëm, ndërkohë që mbarova lutjen edhe ajo ishte këtu iku, i thash dëgjoj, thash po lutem për ty, kam dëshirë të flas. Mund të flasim bashkë me Larën. Nuk e kam takuar. Do Zoti vjen, unë kam qenë shumë i gatshëm. Të dielën, sa erdha, isha shumë i lodhur dhe takova një djalë. Thash Zot, nuk do të jemi pa bindur
ndaj tij rrethate. Edhe ndalova me të, fola me të, edhe çova ungjillin përsëri deri në fund. Dhe nuk do ta bëj më. Edhe në qoftë se do të jem i vdekur. Me hirin e Zotit dhe me fuqinë e Perëndis kam ndarë mendjen time. Në qoftë se kam një njeri do t'i jap mundësi të shpëtohet. Qoftë se ai refuzon është puna e tij. Tani Jezusi në kryq me 1000 probleme, qoftë se ta konsiderojmë kështu, duke vuajtur, i braktisur, edhe gjithashtu i turpruar, edhe në tërë këto gjen kohë për këtë njeri që është aty. Mendoni pak, duket sikur shelet të themi nga perspektiva njerëzore. Dhe ju dhe unë jemi kaq egoist, edhe jemi kaq të rrethuar, sa që nuk duam që të flasim me një tjetër, po duhet të dalim nga zona. Sepse ky është misioni i jetës sonë, për të treguar të tjerëve si të pajtohen me Krishtin, jo kur jemi rehat, me kohë dhe pa kohë. Por nga kryqi ofron shpëtim, edhe vjen shpëtim. 2 njerëz vdiqën për brimë e Jezusit. 2 mëkatarë, njëri u shpëtua, tjetri jo. Të dy e panë mbi shkrimin që ishte aty. Dhe mbi shkrimin që ishte mbi të, ishte mbreti i judejve. E dini që romakët shpeshherë vinin edhe motivacionin pse një njeri dënohej. Në mënyrë që fëmijët të rinj, të rritur, burra, gra, ta shihnin atje. Edhe të mos shkonin atje, sepse ishte dënimi i romakëve. Dhe në qoftë se ishe kriminal do të vihej, hajdut, apo vras, apo për çfarë ishe. Dhe për Jezusin nuk ishte asgjë dhe ishte vënë atje, motivi pse u kryqëzua ishte sepse ishte mbreti i hebrejve. Edhe ai e besoi atë që ai ishte mbreti. Edhe vetëm që besoi, por gjithashtu ai kthehet nga ai dhe thret Jezusin Zot. Është mjaft e rëndësishme, sepse njëri beson, tjetri jo. Njëri e thret, tjetri jo. Njëri merr shpëtimin, tjetri jo. Sepse Jezusi vdiq në kryq nuk do të thotë të gjithë njerëzit do shpëtohen. Shpëtimi është në përgjigje e secilit prej nesh ndaj sakrificës zvendësuese të Zotit Jezu Krisht në kryq. Prandaj nga kryqi vjen shpëtimi dhe Jezusi tha, sot do të jesh me mua në parajs. Sepse shpëtimi nuk është një proces, por është një moment, është si lindja fizike dhe lindja frymërore. Te Gjoni 3, ajo që lexuam kur filluam ishte dhe ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarprin në shkretëtyr, kështu do të ngrihet lart Biri i njeriut. Si dhe ashtu si janë 2 fjalë të rëndësishme në Bibël për të kuptuar si Perëndia apo na mëson. Edhe në qoftë se në dhjetën e vjetët e numrat 21, ajo që ndodhte ishte që çdo izraelit që ishte kafshuar nga gjarpri, për shkak se kishin refuzuar ushqimin e Perëndis, kishin përbuzur Perëndin, Perëndia dërgoi gjarprin të shkretëtyrës që t'i kafshonin. Dhe ata i klithën Mojsiut dhe Mojsiu i lut Zotit dhe Zoti tha, bëj një gjarpër prej bronzi dhe ngrije lart që kushdo njeri që kafshohet nga gjarpi të shohë nga gjarpi prej bronzi dhe të jetojë. Dhe Zoti përdor këtë krahasim dhe thotë që kështu do të ngrihem lart në kryq, që çdo njeri që është kafshuar nga gjarpi i lashtë, i quajtur djalli dhe Satan, edhe ka hyrë helmi i vdekjes brenda nesh për vdekjen e dytë të përjetshme. Ka vetëm një mënyrë si të shpëtojë nga vdekja e vuajtjes së përjetshme. Të ngrejë syt dhe të besojë në Jezu Krishtin. Fjala shikim në dhjetën e vjetër është zvendësuar me besim në dhjetën e re. Sepse kur njerëzit në dhjetën e vjetër shikonin nga gjarpri, shpëtoheshin. Tani Zoti kërkon të shikojmë nga kryqi të shpëtohemi. Prandaj kryqi ofron shpëtim. Ose vdes me mëkatet e tua mbi supet, ose vdes me mëkatet e tua mbi një shpëtimtar. Është zgjedhje. Ose besoj shpëtimtarit, ose besoj vetes. Në qoftë se do të shkosh në parajs, varet nga kujt do t'i besosh. Do të shkosh në ferr kur të vdesësh? Besoj kujt të duash. Do të shkosh në parajs kur të vdesësh? Besoj Jezu Krishtin. Prandaj kryqi është i mahnitshëm. Kryqi është i mahnitshëm. Sepse kryqi prodhon shlyerje. Kryqi prodhon zvendësim. Kryqi prodhon shpengim. Kryqi prodhon pajtim. Sepse Jezusi vuajti për ne fizikisht, vuajti për ne emocionalisht, po mbi të gjitha, sepse pa të vuajtje shpirtërore, asnjë njeri nuk mund të shkonte në parajs. Ai vuajti ferrin e përjetshëm për ju dhe për mua. Shpirti i tij ishte i trishtuar për atë kup, edhe në qoftë se nuk pranon Jezusin, atëherë kupa e zemrimit të Zotit është mbi ty, zjarr të përjetshëm. Zoti nuk do të shkosh atje. Bibla nuk do që të shkosh atje. Perëndia do
që të shpëtohesh. Prandaj vuaj të tëra ato ankthe, midis qiellit dhe tokës, ne pam për ferrin, ne pam për parajsën. Po ka një rrugë që mund të lëvizësh nga toka për në parajsë. Është kryqje. Është kryqje. Dhe vinë fjalë të mahnitshme. Fjalë falje. Pavarësisht se sa çfarë kishin bërë për Jezusin, Jezusi tha fali. Pavarësisht çfarë ju kanë bërë ju, ofroni faljet, ju a kërkojnë, ofroni falje. Vinë fjalë dashurie. Ajo për kujdes. Edhe pse ishte mes kaq shumë anktheve, problemeve, ajo për kujdes për Marin. Edhe duhet të ketë nga ne duhet të bëjmë ndryshimin në këtë botë humbur, duhet të ketë nga ne fjalë dashurie që dalin dhe rrjedhin nga zemra jonë, sepse Zoti ka ndryshuar jetën tona mbi të tjerë. Mos jetoni botën perëndimore të vetë izoluar, vetë egoiste, duke kujdesur vetëm për veten. Por të bëjmë ndryshimin në këtë botë humbur, duke rrjedhur prej nesh dashuri, sepse jemi prekur nga Perëndia i dashurisë që ndryshon jetën tonë. Po vin fjalë shpëtimi. Prandaj Bibla thot, jini gjithmonë gati për të përgjigjur kujdo në çdo kohë për shpresën që është në ju. Me butësi, me duan. 2 Korintasit 5 vargu i fundit, sepse dashuria e Krishtit na shtrëngon. Sepse kemi arritur në konkluzionin se nëse një ka vdekur për të gjithë pra kanë vdekur. Dhe se ai ka vdekur për të gjithë me qëllim që ata të cilët jetojnë të mos jetojnë që sot e tutje për veten e tyre, por për atë që vdiq dhe u ringjall. Dashuria është shtrënguese. Ai dha jetën për mua, unë mund të jetoj për atë që vdiq u varros dhe u ringjall për mua. Jo për veten, jo me agjendën time, jo me planet e mia, jo me egoizmin tim, po për Zotin tim, me agjendën e Zotit, me planet e Zotit, i përullur si shpëtimtari im. Dhe të ulim kokat tona. Nuk e di nëse jeni të gjithë të rilindur ose jo, por nëse nuk jeni, Zoti shumë i mirë që ju ka sjellë sot. Ka një kryq ku mund të pajtohesh me Perëndin. Është kryqi ku vdiq Jezu Krishti, Perëndia në trup njerëzor. Beso në Zotin Jezu Krisht do shpëtohesh. Nëse jeni të shpëtuar, i lutem mos lejoni botën t'ju helmoj. Jetoni për atë që vdiq u varros dhe u ringjall për ju. Nga kryqi, midis qiellit dhe tokës, u hapën burimet e hirit, burimet e dashurisë, burimet e faljes, burimet e mëshirës. Çfarë Zoti madhështor është ai Zoti ynë. Le të jemi mirënjohës, edhe le të jetojmë për atë që vdiq u varros dhe u ringjall për ne.